Mi mbroma miq zonja dhe zotëri, edhe në një mbrëmje si kjo ku 0-0 po na dukej pak ndëshkohemi. Nuk e di se ç'ndodh. Ndoshta një natë pa fat. Sidoqoftë ne jemi në procesin sportiv për transmetuar gjithçka atë që ndodhi në Shkodër midis Shqipërisë dhe Italisë me ftuarit tan, kështu që qëndroni të vëmendshëm me zotin Aliçka, ju Aliçka. Shkrimtar, kinast, edhe një seri gjëra të tjera, pedagog. Ju diet çfarë nuk shkon me ne ju diet. Vetëm edhe ti e pat atë parashikimin gjatkohës kur po duket se sulmon detyrë, më duket se shkon 1-0. Nuk është se nuk shkoj në gjë e madhe, loja pak a shumë e barabartë. Jo, thëmë ke rezultati, pse... Rezultati, për mendimin tim, ju përputh edhe lojt lojës, ose nivellit lojës e dy ekipeve. Italia ishte diku më sipër, pavarësisht se Shqipëria, për mendimin tim, lojti më mirë se me Spanjën, u mobilizua. Po, prap, nuk ishte në gjë surprizë kjo rezultat, për mendimin tim. Ok, me zotin Aliçka, tifozin tonë të veçantë, kemi një tjetër ftuar mik të procesit, Fatmir Pizembelliu. Fatmir, më mbrëma, mirë se ka ardhur studion tonë. Ti je mik i sportit, ish futbollist, ndërkohë biznesmen. Për miq të oni, kështu që ne të thrasim oni, s'kemi ne kundërshtim. Si e ve kombëtaren tonë? Kombëtarja. Kombëtarja on këto ndeshjet e fundit ka pasi çik, çe dim. Kanë qenë më pak të organizuar mbas edhe zëvendësimet e reja që ka bërë trajneri i ri, por besoj se nuk është e thjeshtë për trajnerin e ri, domethënë që sa po të futet të njohim mirë lojtarët shqiptarë, se ai ka ardhur në një kampionat tjetër që nuk e njeh mirë domethënë lojtarët tonë edhe. Ke hyrë ti në këtë debatin Debiazi Panucci me shok me gjëra, nuk e di, ke marr je bër Partizani ndonjërit për të dyve debat sportiv? Nuk jam bër domethënë, nuk e kam bër si debat domethënë, por e kam menduar vet personalisht. Edhe do jap domethënë mendimet e mia më vonë për këtë. Ndërkohë, Gzim Sinemati dhe Redi Jubi, mi shtanë, Gzim, një batut e parë nga ty dhe pasat e nga Redi për këtë ndeshje. Në fakt, Manushë, kjo ndeshje është nga to që ndjehesh si i vjedhur, më thonë në duket neve, sepse ishë mësuar në një kundërshtar për para që na mundi me logikë dhe me lojë, me Spanjën, dërsa Italia është në lëkur në saj, kur të refë dhe me një episod, po dukëm se ishëm të kujdesë së mbrojtja, vetëm me një gabim, rështim dhe epsuam, me gjithatë, do të thoja që, atë që kemi pritur një të tërë Italinë, ne kemi pas fatin që të ka vi Italia me zbet, më pa fantazi dhe prapë nuk arritëm do të merrem diçka. Këtë me Carlo, mikun ton, Carlo Pelicano, i cili është pedagog i italisht, dhe su zemër e ndarë gjysë për gjysë, gjysë me Shqipërinë, gjysë me Italinë. Carlo, jemi suar ka drejtë gzimi, gjithë kohës shojmë një Itali perandorës, një Itali, në erdhë një Itali plebesh, Itali pa emrat më dhej. Ne do donim dhe ndëronim gjithë mojë që do ravite njerë Toti, Del Piero, e Barezët e këshu në radhë. Erdhë një skuadër e fjeshtë, po, ja dolim bandë. Pak Buffon ka ardhë. Pak Buffon ka ngjerë. Ja, tani, sincerisht, është këtë drejtë. Jam, me ndonjë edhe u këtë gjë, është, të thashe dhe më parë, është ekipi italian, një ekip që nuk është, sincerisht, pasqyra reale e futbolit italian sot. Është një ekip që ka shumë probleme. Erdi që ofitore sot na jep pak shpres, po pjesa ime si arbresh shqiptare më dhëmbë dhe zemra, sepse kisha dëshire dhe të shikoja një Shqipëri të ndryshme, një Shqipëri që meritonte. Po si është historia që fletë ka që mirë Shqipën, e kemë suar këtu Shqipën? E mësova pak në Itali, sepse jam arbresh edhe e flisja, pasta i erda këtu pak e mësova në mes njerëzit edhe me mësoj nusja. Nusja? E nusja. Ka është Nusja? Nusja, shkolla më e mirë Shqipjes, Skrapari. Skrapari një vete përra të kjo. Kemi ndërko Artea. Artea. Balerin. Po. Mise. Modele. Fotomodele. Ti pozën e Shqiprinë, si e peti, se ti u knaqë, se po bëjmë gollë, po bëjmë, tak. Ishe në të momentet të thash, pjesa e dy do të ketë një gollë, po që doli pak zhgënjëse se morëm gollë nga Italia. Qësë të si mbetet për një herë tjetër? Po ti Blerta, pëse po këtë serios, eso? Ja dhe Blerta, dashur miq, mi kesha jonë, cilë të vjenim suar të qoni dhe pyetje pa fund. Duket si kur e para priva që do humë në me dhe... Ku e para prive, në qa forumesh? E para ndjeva dhe e para priva. Kërë e biset me shok, me gjyre? Jo, po që... Kështu. Oke. Redi Jubi, kemi ndërkohë Jubi dhe lidhet për drejt Peqon, mikun toni cilë ndeshe kontare gjithmonë asiston nga Zvicra, mi mbroma Peqo. Mi mbrëma, mbrëma Manush, mi mbrëma gjithë. Ka pasi, një batut parë me ty, para se kalohi me Redin, Peqo, si e pe këtë ndeshin sot me Italinë, të mbrëmi? Një ndeshë disi e barabartë, përsa e përket lojës e zhvilluar, së dhe mos në pjesën e parë,
Nuk është se Italia është shumë superiore, por dhe nuk është se neve kërkuam më tepër se një pikë, besoj. Kështu që në fund të fundit ishte një rjedhë logjike e lojës, Italia me individualitete shumë të forta, më të mira se ekipi jonë, dhe kjo bëri që ata të shënonin një gol, që në një farë mënyrë ishte i pritshëm, pavarësisht se ajo 0-0 ato momente duke si që ta dhe ju në fillim duke shumë pak. Peqo, po, parë se analizojmë dhe golin ndeshjen, sensacionet për këtë ndeshje, do të thënë, na vinin pozitive, ne që jemi tifoz dhe njohim këtë drejt sporti më pak se tyde se redi. Pse këto sensacione na vinin pozitive dhe prapë ndëshkohemi? Nuk e di. Po, sensacionet ishin pozitive sepse në një farë mënyrë bëhej një krahasim me Italinë, një krahasim tresh edhe Itali, Spanjë, Shqipëri. Spanja luti shumë më mirë me Italinë, mundi 3-0, po Italia s'ka luajtur asnjë portën, nga mes në fushës. Shqipëria krijoi 3-4 raste të pastra me Spanjën. Italia vjen nga një farë krize që ndeshje 1-1 me Maqedoninë, prishmëria e pilonit sportiv në Itali shumë e lartë. Dhe gjithë mendonin që sot, nga që ishte ndeshja e parë me një farë entuziazmi sportiv dhe Peqo, ju shëndroni gjithmonë gjatë gjithë pjesë të parë. Ne kthehemi në studio direkt me Redi Jubin sepse njerëzit sapo kanë parë ndeshjen, duan të dëgjojnë komentet e para nga Them drejtën për nëse do ta shikosh ndeshjen si sportdash, si tifoz, do të thonë i pa përfshirë teknikisht në atë se çfarë në mekanizmat që funksionojnë brenda një skuadre me kundërshtarin ose me skuadrën tonë tjerë me radhë. Kjo ishte një ndeshje pëlqyeshme. Po ashtu edhe ndeshja me Spanjën. Pra duhet të theksuar mirë kjo. Por ka një problem shumë të madh në gjithë. Pra të gjitha këto janë shumë atraktive, po themi për të parë, por në fund fundit na kanë sjellë humbje dhe nuk sjellin asgjë. E lexuar si mund nga të pandashur ti ndaj De Biasi ose po se skuadra the, në të dy rastet the po, një gjë që ka të bëjë vetëm me De Biasin, do thënë. Po pra, po kur skuadra si preferoj më mirë një rezultat sikur se sa skuadra, një 2-0, sa 1-0 i Portugalisë. Të bëjmë po sikur. Skuadra patjetër, po skuadra. Ti kujtohet tifozët sot. Skuadra është e jona dhe De Biasi. Skuadra është e jona dhe De Biasi dhe Panucci janë të punësuar. Patjetër. Edhe neve vlerësojmë atë se çfarë bëhet me skuadrën tonë pra. Dëgjoj, të luash mirë, skuadra të jetë e kompozuar mirë, të ketë ekuilibra, të jetë e shkurtër, po themi. Ti bëj fazën e mbrojtjes mirë. Unë preferoj më mirë atë 2-0 me Spanjën këtu dhe humbin 2-0 me Italinë sepse rezultatet do na vinë dhe na erdhën sepse ne fituam në Izrael 0-3 pra. Është vërtet. Ë, pra këto të cilin këto. Po të shikoni edhe me Spanjën dhe me Italinë skuadra nuk ka ekuilibra. Neve i lejojmë shumë kundërshtarit. Pra me ndeshje me Spanjën, Spanja pati mbi 10 juajtje në portë. Mbi 15 tentativa për shënuar. Sot Italia ka pasur mbi 12 tentativa për shënuar. Neve nuk i kemi lejuar asnjëherë kaq shumë kundërshtarve në këto eliminatore. Skuadra jon është shumë e gjatë pra, shumë e gjatë në shumicën e kohës. Pra kjo gjatësia, kjo ose po themi ndryshimi i fronteve, sulmon ne sulmon ata në shumicën e rasteve, jo gjithmonë, sepse ky është një sport relativ shumë. Në shumicën e rasteve bën atë që fitoi skuadra që ka më shumë individualitet e brenda. Pra, kur ti e bën kur ka një farë anarshie dhe një farë shturje të dy ekipet, dëshnoi ekipi që ka lojtar më të mirë brenda. Lojtar më të mirë nuk i kemi ne në raport me këta kundërshtarë. Sa do thoja ky është lloji futbolli për cilën ne vdesim, që sulma ne sulmse. Po vdesim pa ato mbrojtjet e patjetër më manush, patjetër. Jo, mi mirë, do të thasim. Nuk ka asnjë gjë që është vërtet aty duhet. Që ti në ndeshje po themi me Italinë ose me Spanjën, jo, në ndeshje të tillë në cilën kjo nuk është Italia që neve prisim të vinte. Kjo është një Itali më së normali, është një skuadër të cilën Maqedonia e barazohet e brenda, e cila ka pasur shumë vështirësi gjatë gjithë kësaj periudhe, pra është ndryshe me Italinë që ne luajmë atje. Kjo është një skuadër pra, shumë e thjeshtë, ne mund të fitonim këtë skuadër. Nuk ka ndonjë mëkatje në këtë ndeshje, ti mund të tentosh dhe të sulmosh. Por ama skuadra kur sulmon, problemi im është ky që problemi që shikojmë në këtë skuadër. Ne kur mbrohemi nuk kemi ekuilibër. Pra kemi marrim shumë ujë. Kemi humbur qarkullimin e topit, që ishte një element që skuadra ka pasur. Pra neve dhe duke pasur një lojtar më tërë me sfush me bashkën, sa ta luanin 4-2-4, kurse ne luanim 4-1-4-1, jo 4-3-3, sepse këshu përktheta. Pra dhe duke pasur një lojtar më tërë me sfush, neve nuk e qarkullojmë do topin. Ose e qarkullojmë sporadikisht, pra nuk është një gjë e kërkuar, që neve, unë ta kam thënë disa herë që kemi folur këtu. Një gjë që skuadrës mua më pëlqente në kohën e Biazit, ishte që skuadra ka fituar qarkullimin e topit. Që ky është një element që ne nuk kemi pasur mbase në historinë e futbollit shqiptar. Ekuilibra kishte pra, metrat katrorë që ndar mirë, kjo është vërtet. Ne mbrojshim me shumë rregull. I koçedonin shumë pak, i lejonin shumë pak kundërshtarin, pra i lejonin shumë pak raste për të shënuar, dhe kishim qarkullim në topit. Dhe këto ishin disa element, të cilëve mbase bëhej e mërzitshme në momente të caktuara skuadra, por ama t'jepte të garanci që me kundërshtar, të cilët janë më dobët se ne ose të njëjtë nivel, neve i kemi mundur gjithë.
Pra mbase kemi marrë dhe më tepër se ç'kemi se ç'ka menduar publiku në momentin e caktuar. Kurse kështu, skuadra 80 metra e gjatë, ne dhe kur sulmojmë, mua më duket sigur nuk është e menduar mirë, sigur trajneri nuk e ka ndorë skuadrën pra. Jo, nuk sulmohet me 6 lojtarë me Spanjën ose me 5 lojtarë me Italinë, sepse duhet të ruash ca ekuilibër, duhet të kesh balanca. Skuadra pra sulmon duke ruajtur balancë, një lojtar që një ose dy të cilët për kujdesen për në thyrën e aksionit, për nxjerrjen e topit në ansore, që t'i japi kokë këtyre lojtarëve që të kthehen pra. Po mirë, Redi, më fal. Ti nuk e shef. Gjithë ato nuk i kemi. Jo, nuk e shef ti këtë si një rrugë interesante që ne të përmirësojmë ato defektet e mbrojtjes, po të thellohemi në këtë meselë. Jo. Pse mos të thellohemi në këto sensacione? 9 minutat e para në ndeshjen e Spanjës, të them unë me shumë sinqeritet, jam djer krenar. Edi pse një kontroll topi i admirueshëm nga Nemo. Dëgjoj edhe komentatorët spanjollë që i di që unë gjej parsyje punë, ata thënë, "Kjo skuadër e kontrollon dhe e kontrollon mirë topin, se ata ishin mësuar në Shqipëri tjetër." Do të them, pse mos ta kemi ato 9 minutë, 10 minutë? Kontrolli i topit, unë ta thash më parë, ne nuk është se kemi pasur. Kontrolli i topit nuk është se është një element që ne kemi bërë në këto 4 ndeshje. Ka një gjë, vërtet ta thash më parë, është atraktive dhe mbase nuk duhet ulet entuziazmin e një pjesë publiku që duan edhe këtë futbollin sulmues. Problemi është që ky nuk është një ekip u 21, nuk është një ekip u 19. Ky është një ekip që duhet marrë rezultatin. Pra është tjetër natyrë ajo që themi. Pra një lojë atraktive me shumë sulme, mbase edhe po të themi atë naivitetin e skuadrave të rive, po themi, është në nivel tjetër, është për nivel u 21, në cilën ti nëpërmjet lojës mirë dhe nëpërmjet lojës sulmuese, ti pasaj nxjerr në pa dhe individualitetet, lojtarë të rinj. Kurse ky është ekip A. Ekipi A duhet të marrë rezultatin. Dhe rezultati nuk merret. Kalojmë ke Peço për ta thyer pastaj. Pa Peço, të lutem se jemi në hard, diskutimin hard të analizës ndeshjes. Të lutem viu nga ana jon Peço, të lutem. Unë atë që thash në mënyrë të përgjithshme, në fillim Redi e shilloi shumë më tepër në detaje teknike dhe në një farë mënyrë jam dakord me këtë Redi. Sidomos mbas minutës së 70, ku vret një ndek i madh mes fushë, ekipet luanin në sulm dhe në mbrojtje. Nuk ishte pothuajse fare mes fushë. Dhe zona dhe pjesa e tranzicionit që është shumë e rëndësishme në futboll, pothuajse që ekipi jonë nuk funksionoi fare. Duket që trajneri i ka sjellë një dorë të re në ekip, ka sjellë një frymë të re, ka sjellë një filozofi të re, më sulmuese. Është për të parë në vitet në vazhdim një farë mënyrë zbavit Sportdasi. Diskutohet që rezultati është primar, ai me këtë do matet me rezultatet, do të gjej një ekuilibër në mjet lojës dhe ekuilibër në fushë. Por Petro, po erdhi vdekja, ta presim në këmbë të pakët më burë, jo siç kena qenë gjithë jetën që zvarriteshim këtë, domethënë këtë gjë dish të thosha. Është punë filozofie. Po ju largo Petro se kemi edhe ekip sinematin. Kam diçka Petro. Do të thoja që mos është domethënë pak e gënjeshtër ajo opinioni për pjesën e dytë me Spanjën, sepse ata e fituan ndeshjen që pjesën e parë dhe pastaj pjesën e dytë na i dorëzuan neve dhe Spanja sishte më, domethënë në mënyrë metaforë ikun në shtëpi, mbarojnë ndeshjen. Ndërsa neve na u duk vetja se u zbukuruam shumë për qenë lojën sulmuese. Do të thoja edhe atë që thamë jo, anush po edhe 25 minuta para gzim pati sulme, nuk është se ishte thjesht mbrojtje, pavarësisht jo, ata e. Do të thoja këtë, shumë fishuan dhe dëndësuan shumë sulme. Nuk jam as me Manushin nuk jam kur thotë që 9 minutat e para duhet të heqim nga dorë nga këto fragmentet e bukura. Ne flasim për 90 minuta futboll. Nuk mund të thënë nga pjesa e parë ishte kështu, pjesa e dytë kështu. 9 minuta kishim mira, po 80 minuta kishim ndryshe. Prandaj sot na u duk ndjehemi si të vjellur, sepse gjithkohon domethënë ne jemi mësuar ta marrim vesh rezultatin para kohe. Me Spanjën nuk thot asnjëri, po mbaroi ndeshja për 26 minuta. Ku ishin këto 9 minuta tona? Brenda këtij 26 minutësh. Ka dhënë një gjë gzim. Nëse mbaroi ndeshja shumë shpejt me Redin. Po pra po, jo unë atë ajo me Spanjën është sepse dëgjova dhe deklaratën më brapa dhe nuk pëlqeu domethënë. Nuk pëlqeu kjo deformimi po themi i realitetit, ata e dinë mirë, po them trajnerit dhe stafit i tij, sepse ata janë po themi janë specialistë asaj fushë dhe po kjo deformimi i po themi i realitetit dhe i shpjegimit të ndeshjes. I shpjegimit të ndeshjes, kjo është një gjë që nuk të çon larg. Sigurt ta kanë bërë për PR, domethënë, për dhe ata ta dinë që nuk është vërtet ashtu. Kjo është gjysma e problemit, por nëse mendojnë që kanë luajt vërtet mirë, pastaj është problem shumë i madh. Ka dhe një gjë, nëse në këto ndeshje, prapë me Spanjën, me Italinë, po themi apo ku diun këto dy ndeshje të radhës, me Maqedoninë u Litështej. Ne kemi luajtur si para përgatitore për të luajtur në Europian dhe është po themi është provuar dhe një futboll i tillë, sepse mua ky sulmi po themi pa logjikshëm nuk më pëlqen, sepse do doja që skuadra të sulmoj ashtu siç duhet me rregull dhe në ato momente në cilat ata e vendosin të sulmojnë, sepse ne nuk kemi një skuadër që mund të sulmojmë po themi në front të gjerë. Se do ishe vetvrasje me gjithë kundërshtarët, sepse paka shumë të gjithë skuadrat në Europë janë, po themi, janë favoritë ndaj nesh.
Por nëse ne kemi provuar, po themi, të bëjmë një futboll të tillë, për hir të asaj që për të parë skuadrën, për të parë lojtarët, të cilët do luajnë për në European, po themi për kualifikues të Europianit, mbase edhe mund pranohet, por që të themi ne që neve do luajmë futboll tani sulmues gjatë kualifikuesve të Europianit, në cilat ne duam rezultat. Sepse në ndeshje me Spanjën dhe me Italinë vërtet nuk kërkohet rezultati. Por në kualifikuese të ardhshme. Nuk të qëllon ndonjëherë shpesh, domethënë që të luash me dy ekipe me këtë lloj peshe, me Italinë dhe me Spanjën. Dhe një ekip i vogël, si shemë ne, do donte që të kisha një brenda një lloj logjike brenda dy ndeshjeve. Se kishte un do të thoja, jo, do të thoja këtë nuk e ndihmoi asnjëri jon i ri. Se si guxon domethënë përballë Spanjës, të bësh dy eksperimente domethënë që sot dolën zbuluar. Futi dy lojtarë të rinj me Spanjën, që sot ishin fare, edhe Balliun edhe me Mollën, ndërsa sot domethënë secili ishte në vend e vet dhe i vetmi diskutim mund të ishte nëse është dakord Redi Grezda me Latifin. Po. I vetmi diskutim i sotshëm. Sot secili ishte vetëm. Pse morën rëndësi të ndryshme këto dy ndeshje? Pse guxojmë bëjmë eksperiment me Spanjën? Dhe pse lojtarët ishin fiks me Italinë? Po Manush, nuk është puna e parë që ke qenë. Mirë, ka dhënë një gjë Manush. Jo, më rini se kompleto se morën ajo që tha Peço, ajo që tha Peço ishte shumë e drejtë që ekipet atëherë kur të pëlqen ty ajo aventura që shkoni që s'kishte më skuqe fare, është luksi i madh për Shqipërinë. Atë do të shohim. Tjetri je me Mushaj, tjetri je me Kasa. Sulm ne, sot sulm. Po di pse shkonte? E di pse shkonte se dy sulmuesit, dy mesushorët tan nuk ishin në nivelin e tyre. Edhe me Mushaj sot nuk ishte në nivel, edhe Kaçe nuk ishte në nivel, dhe ti je i sigurt domethënë që dhe italianët vetë dëgjuam dhe një gjykim të italianëve që thoshen të sot dy lojtarët tan me fush kanë bërë shumë pak shkëmbime. Domethënë të dyja me fushat sot 4 herë kishin shkëmbyer në minutën 70 topin. Gabi Adini me parolën. Po. Mi pra, po ai tranzicioni sot sigurisht e mirë për ne. Prit, mos fal. Ja ta them atë. Oni, shohim çik golin mbar se ti kur ke luajtur futboll ke luajtur tamam, ke bollën e. Shohim golin italis dhe na analizova ku gaboi. Mbrojtja apo ishte diçka faja gollit, po gjithashtu domethënë Greza mund ta kishim ndihmuar momentin e fundit. Kush e drejton mbrojtjen aty si futbollisti? Domethënë kush do të organizojë aty? Normalisht apo do të ikin tuaj? Po flas më kur kam pas luajtur në Itali, se në Itali është ajo pjesa ku kemi pas bër taktik. Po. Në Itali domethënë pjesa më e madhe e Sevitës është taktik. Shqipëri ka qenë një pjesë shumë e vogël. Dhe ai që drejton në atë lloj rreshtimi, lojtarin e shef aty është shef Grezda dhe Agolli kur vjen top. Domethënë lojtarin mbrap flasin gjithë ata që janë mbrapa te. Dhe do të kishe më shumë komunikim me njëri tjetër. Kështu kemi ngrënë gola me Spanjën. Te këto element na duhet pak. Po ne na duhet ekuilibër, mos ekuilibrat mund t'i bëjë dhe një tjetër, se si bën vetëm De Biazi, ku diun se çfarë. Çart. Mi pra, do të thënë një trajner që muam pëlqente ai ekip, do thon, po e themi tani ekipi, po themi përpara Panucci, sepse skuadra i përgjigje trajnerit. Tani në këtë moment që flasim, muam duket sikur skuadra luan pak si vet, në kuptimin që nuk është brenda asaj logjikës së trajnerit, sepse më duket e çuditshme që ai të kërkojë, po themi, që skuadra sulmoi, sepse ka dhënë një gjë. Skuadra gjithmonë duhet të jetë, po themi 30 metra, sikur sulmon, sikur mbron. Pra, në moment që ne dalim me 5-6 forca në sulm, duhet që gjithë mbrojtja jon të ngrihet lart. Ne kemi problem që ne ekipi na bëhet shumë i gjatë kur sulmojmë. Pra, mbrojtja nuk e ndjek, po themi, nuk e ndjek lojtarë sulmues në shoqërimin, në ngritjen lart. Mund të ndihmoj që ka ju 10 iku. Frika e zgjat ekipin. Kur nuk guxon, nuk e ke stil mënyrën sulmuese, ekipi zgjat. Unë e kam natyrën tënde. Nuk e ke natyrën tënde, sepse ajo shkurtimi i ekipit do presupozon dhe vajtjen mbështetjen nga mbrojtja. 10. Edhe Redi. Ajo është rrezik i madh. Nuk e tha tamam, po ja ludoi pak që nuk i përgjigjet ekipit trajnerit. Domethënë, mos ka një mospërputhje në stilin direktiv. Ose vetë ai, domethënë ose një paqartësi e ti transmetohet pasaj në 10 fishkë lojtarët, si shefti nga ana, ti ti ekspert kolektivës. Nivel teknik që unë nuk jam shumë specialist në analizën që bëri dhe Redi. Po jo, na duhet pjesa jote. Nga të paktën nga ato që kam dëgjuar nga intervistat e këti trajneri tri, kam përshtypjen që Panushit, prandaj e quajtë një sindrom i të huajve kur vjen në Shqipëri, i duhet kohë që të hynë në rrjedhën e natyrshme dhe për të orientuar me realitetin. Po ndodh diçka e tillë me Panucin, mendon? Kam përshtypjen nga që dëgjoja nga intervistat e tij, më tepër përpiqet të bëjë një PR për treguar një mënyrë të re, po që individualitetin e tij është krejtë natyrshëm, është njëri që vjen do të identifikohet, do ta fishohet, do ta fishohet krasimit me Debiazin, nuk e duron dot. Ka drejt. Druaj që është e nxituar dhe nuk përputhet shpesh me realitetin, krijon ato diferencë pasaj me që ikën ekipin nga dora, derisa i duhet kohë ndofta këtë. Po këtë që thonë gjithë e kam Shqipërinë zemër, çfarë është kjo nga kjo
Po njëjtë gjë thash kur vjen nga një vend i madh relativisht i madh nga Italia që Shqipërinë si në çdo fushë të caktuar dhe ai erdhi me idenë që i glorifikuar me dhe ka drejt në fund se është trajneri i ekipit kombëtar, por përsëri ka një diferencë midis nivelit profesional teknik të administrimit të ekipit ose të trajnimit të ekipit dhe veçorive të tij që të vjen erdha si shpëtimtar, ka bërë ca deklarata të forta, ca të ashpra, ndoshta po bën ca aludime edhe për paraardhësin. Kurse në nivelin e lojës unë zita përkthej, po është ai pasaj që kur e zbërthejnë teknikisht që humbet ajo ekuilibri, humbet koezioni i ekipit dhe humbet ekuilibri. Carlo, se ti nuk je i huaj tashmë, ti je joni, po si shef të fenomenit të vjetrit? Ka ndalime në mes Shqipëria e Debiazit e Shqipëria e Panuçit. Panuçi vjen nga pak nga bota e futbolit të luar. Nuk është trajner i pjekur. Së është i mirë trajner, sigurisht ka shumë mundësi se për Panuçi Shqipëria është edhe një laborator për të bënë, për të eksperimentuar. Projekti Debiazit më duket se ishte një projekt më maturo, më i pjekur. Një projekt ku u impozua edhe të Federata Shqiptare Futboli Debiazit me një politik të drejt ku do të donte të bënë një revolucion e vogël, që revolucion da frukte të mira, sepse kemi u knaqtim të europiani. Po, shkojmë në europian, shumë vërtet. Te ranking botërore jemi 66. Diku, si pozicion, ka shumë rëndësi se ndronjë. Së është pozicion e keqë, sepse Shqipëria, asë dijen qishë Shqipëria ku ishë Shqipëria, derin dje. Sot Shqipëria impozohet, ka lojtarë të mirë, që lozjin edhe të kampionate italian, u jam e Napoli, se jam shumë fan e Hysej. Edhe, sinqerisht, po do t'i kemi besim dhe Panuçit. Ka tani 2 vjetë punë, sepse para 2 vjetë është do kemi edhe Europianin. Ka kohë për t'japin, ka shumë kohë, edhe do t'punonjë, edhe do bëjnë gjëra të mira, jam i sigurt. Oke, Sinemati më falë që ndërprefaq parësi ishe duke... Unë do të thëja që ne vede, unë në fusim në Gratës, këtë gjithmonë krasimi me disë Debiazit edhe Panuçit. E fusim në bëjmë i krasim që për këtë është disavantash, për Debiazin është akoma do më thënë një privilegjë. Për të shikosh dhe Debiazit, akoma do më thënë nuk ka marrë të qëndrimin të mamë elegantët përgjeshëm të një zanatëshiu si që është aji. Nuk duhet të hymë në komendin e komtarës aji. Për të shikosh sistematikis aji, jep mendime, gjykon, bën, për komtarën. Kam përshtypjen që duhet rritë, do më thënë, të majë një loj heshtje, të një të shikoj Alaveshin atje, dhe në tërsa këtë vazhdoj me Shqiprinë. Sepse ne në fund fare, neve jemi tërguar, neve me Panuçin jemi tërguar, do më mirë se më të më dhejmë botë. Nuk ishte komtarën botë që da mërë të Panuçin me atë kurikulum. Se mërë të njëri Panuçin. Panuçin Shqiptarët i ishin kapelen si futbolist, si trajnerën ka qënë dhimë si kapelos dhe dy eksperienca minimale, që mund të quajmë Lili Putet, vogla, dhe nuk e meriton të komtarën. Në dhe ishte vendimi Dukës me kapriqën e vetë, me propotencën e vetë, që vuri pa Panuçin. Ta shti, do e ketë vërstisit e pare, sepse nuk e ka përvojën e Debiazit. Debiazit e dha provën e madhe në Evropian. Mënyra si shkuam nuk qeshë shumë e ndershme, por mënyra si lujti Debiazit, atje të regoj vetën që... Po pse këj krasim nuk në ndimon? Pse tu ti nuk duhet bimë në këtë gratskën e... Po nuk në ndimon do të, sepse gjithë kohën do meret për baza jo, në qoja i në Evropian, ndërsa këj tjetit në qojnë bëtërorë. Djapin ko, po thevi, djapin ko se... Manush, do t'japësh ko, Manush, për ekipet komtare nuk marrin të ranjerët për t'i dhe në ko. Qarë, qarë. Në komtare është shpet hapi, nuk ka... Më shumë se sa neves do t'bim krasimin, e mirë është mos t'a bëj vetë trajneri krasimi me Debiazin. Se më duku si uraji e ka... është futur në një, pëthemi, në një kompleks inferioriteti. Bërë në konferenci që i të bërë i pak, është futur në një kompleks inferioriteti. Se është ngarkuar i me këtë tisë. është ngarkuar më Manush, sepse neve në shdo hap i delë për para fantasma dhe Debiazit në shdo vënd. Po do i dalje atje, i desa ka ardhur... Sepse Debiazi përveç asaj, ne tre neshe që bërë, e qanta atë rolën e shqiptarit. Po, mirë, okej. U vesh me qeleshe, vishë me flamure, u për shqiptare, mori pashaportën e, nuk la çmim pa mare. Panuçi thotë që unë zëknoj hymnin. A qajnë franceset, tre qëreku i ekipit nuk e këtë në hymnin. Nuk ka në gjë, një trajnerës profesionist, mos presin me të themi që duash Shqiprinë dhe vdes për Shqiprinë. A i qofse vdes për Shqiprinë, bëj punë për komtaren. A ta vizet e të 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 të
shton atë, do thënë, i shton atë individualitetin e tij në një ekip i cili i ruan disa vlera të ekipit. Për shembull, kompaktësinë në fazën mbrojtëse, duhet patjetër duhet ta ruante. Qarkullimin e topit që u fituan mbas shumë kohësh dhe ne kemi mundësinë për ta bërë, sidomos sot, sot ishte dita ideale për të bërë qarkullimin e topit me një lojtar më tepër mes fush. Pra me 4-2-4 që luante Italia dhe me mos kthimin e derit mbrapa për të kapur bashën, po them për të markuar të partizanë zonën që të pretendosh këtë, do më thonë, do vishë ke një pytje tjetër e do mos doshme. Në dy neshet e parat, Panuçit nuk e grumëllonte edhe Xhakën, edhe Kaçën. Pasta e ndronë, që ditë i shpendimin, 360 gradë dhe futën të dy në formacion direkt. Nuk fitën e ekip, për futën direkt në formacion. Janë disa vendime, do më thonë, që të plenë. Mos kujto për njërë, sepse do ruhet fizionomia lojës, duke marë vendime ka që shpejta, do më thonë, të kundër ta. Ky përveç dhe problem individual i Panuçit, baze e njohjes së tij ka qenë shumë e vogël, po themi të ekipit, dhe aty u deshën, po themi sa muaj u bën, 4 ndeshje dhe disa muaj punë për të njohur lojtarë, sepse më në fund sot është dita parë. Pra është luksi i madh, do të jenë fushë. Është luksi i madh që ne nuk e kishim fushë atë. Nuk e futa se kisha frikë se mos vritej, domethënë, nuk është shumë profesional. Duke dëgjuar Arteja ju e si diskutoni se ndeshjen unë e pash me Arteja në fakt. Edhe gati i po bëni festu, duke sikur po fitoni me tërësërzi, e trëmët gocën. I rati dhe nësaj që ne kemi lutë shumë keqë. Në fakt, Arteja, ne si luajtëm për mendimin tëmë? Për mendimin tëmë? Jo, po kështu si flisni ju, keqë duke. Ne humbëm. Arteja. Sa do që ne humbëm dhe rezultati doli 1-0 për Italinë, u mendoj që ne ishim shumë mirë se me ndeshin me Spanjën. Po. Luajtëm shumë mirë dhe ishim... Oke, po edhe Italia është një skuadër shumë e mirë si dhe Spanja. Kështu që mendoj, luajtën shumë mirë, mbrojtën shumë mirë. Ne përgatitëm edhe këngën, kë këngë kena përgatitë? Si ishe kënga? Që të kërcesh me të? Tarantella, qaj? Tarantella. Si bëna jo? Pastaj se në përsh një orenë. Ka skenarë të që kujtoni se është program këshu, këj, liberal. Oni, më falë pak, Oni, të lutë. Ta kujtojnë. Ma thuj dhe mendimin të në fundi, se te do them diçka pastaj për Panuçi dhe Biazi, dhe bëu gati se Blerta ka ardhur për gati. Panuçi e kam ndjekur në një farë periudhe ku ka qenë trajneri i Livornos. Ka qenë një periudhë që po e ndiqja në Serie B dhe kam pas dy shokë të mi të ekipit të ishte bare që luani me Livornën. Livorna të vit, domethënë bëhet fjalë para një viti dy vjetësh. Livorna atë vit kishte bërë një ekip domethënë për të futur në Serie A me blerjet, me entuziazmin e presidentit, me të gjitha. Trajneri i parë nuk shkoi mirë dhe u ndrua Vu Panuçi. Dhe kur Vu Panuçi dy ndeshjet e para e fitoj, pastaj pati zbritje dhe pastaj e u hoqë trajner. Unë aty e parë që ishte një trajner nuk është se ngrohtë shumë, dhe më thëmë, me levizet që bënte, dhe më thëmë... Pati defekte. Po, pati defekte si trajner dhe si futbolist Panuçi gjithë e njohim që është Neçim Kapele. Unë besoj një kombëtare si Shqipëria që ka nevojë akoma të mësoj, nuk duhet merrte një trajner që laj duhet mësoj. Më thëmë, duhet kishte një trajner me shumë eksperiencë. Dhe mendimi im është që e para punës do të ishte më shumë eksperiencë, por mendimi im është që këta futbollistë që kanë qenë të famshëm, që ai ka luajtur me Romën, ka dalë kampion i Italisë dhe të gjitha, Real Madridit ka është që ka fituar dhe njeh gjithë Italia. Ai tani është bërë trajner. Nëse nuk i ecën si trajner, ai prapë ai medaljen e ka si futbollist. Do të thonë nuk është se ka atë ego ose atë grinte që thotë që unë do pak të subra futbolist shumë i madh, bëhem trajner shumë i madh. Po dhe kjo ka qenë domethënë unë do preferoja më shumë një trajner domethënë që ishte ka eksperiencë. Ti flet edhe pak si biznesmen, se ti u bargjoj lek në këtë panulë, apo se ke çik logjikën e biznes. Normal. Apo si normal. Blerda ta solla biznesmenin. Ke gjithë javën si thu. Fatmirë Symbelliu në emision Jago e Keoni tani pyetje që ke edhe të gjitha. Pyetje edhe për atë që më thënë aty. E çe pyetje ka kjo çamerago ka? Ora, kjo historia e Pamelës, që e vërtet e Anderson? Qëpër? Mamë është... Atërë, Fatmir, duke si kur në gjithë daljen të ndë me personaje VIP, si kur ka nga një fotograf që të rinë nga pas, ndodhë me Pamela Anderson, si dhe me Kristina Pedroti, me sa di unë, e cila është edhe gazetare sportive. E ke pëtëm do njërë mbi komptarën shqiptare? Së është se kërë shkëm e pushqime bëjmë atë e futbolit. Këtë përse kërë futbolitarë që tajnë, Pamela Andersonë, se po që të rujnë. Gazetarën sportive pra, Kristina. A, Kristina, Kristina do pyste, Kristina nuk e di. Jo, Kristina nuk është gazetarë sporti, është ishe dashura e Zazës, Zaza, letarit... Letarit Valencis? Jo, letarit, jo Zaza, falë De Luka, falë që nga trova De Lukas.
dhe Lukës lojtarit që tani luan në Serie B ka luajtur me Atalantën. Dhe është dashur ditë ka pas domethënë ca aparenca, domethënë si imazh në televizorin, ose kemi bëmave të futbollit. Po, i ke ftuar ndonjëherë në Shqipëri se duket sikur pushimet i bën vetëm në Ibiza, me sa kemi parë në Londër. Do vinë edhe në Shqipëri, po puna është që jashtë vendit jemi i qetë. Jemi i qetë. Kaq kemi. Kaq. Jo kemi prapë, po, na mos e vash. Ka pjesë kanë ecë. Ora po, se ti je ekspert filmash tani, ka vici këtu, çica personazhesh ke. Përveç Redit se ka një rol ka marrë, se kur ka bërë reklamën me Gzimin, janë zënë ata. Ta dy kërkojnë gjithë regjisorët. Rol për Gocën, për Artean dhe për Onin. Shpejt e shpejt. E para... Blerta. Madame Bovary. Madame Bovary. Faleminderit. Për gjithë që vinim tani këtë livër, t'lum. Për Artean? Lolita. Lolita? Nabokovit. Lolita, wow. Po, Oni? Ne gjë me shpata me Jean Marais. Jo, jo. Është më i bukur se sa Jean Marais. Jo, them ne gjë këshu, si kavalier. Jo, nga këta Ameriko-Latinët, Spanjol, Meksikan. Despacito, po gati me Despacito. Carlo, në thuj një fjallë dhe për Italia, një fjallë për Italinë. Jo, si thashe... Që është kjo Itali këshu? Pse është ka që dobot kjo Italia, më? U më ndojnë diçka. Ka qenë një moment e frakturës e futbolit italian. Tani u bë shumë i kjartë. Humbja e Juventusit në Champions League. Sepse të humbja Juventusit në Champions League, kemi patur një vizion e futbolit italian. Reale. Një ekip si Juventus, që fiton gjithë shka në Itali, Scudetto dhe kupën e Italisë, po me Reali nuk bërja si një gjërë. Tani thoni, Reali është nga ekipi më i madhë. Po dhe të Juventus e kishëm shumë shpresë, e thomë si tifoze Napolis, nuk e thomë si tifoze Juventusit. Po dhe këtje u të regua diqka, se kjo mënyrë të luash, ju kritikoni aqë Shqiprinë se është gjithmonë sulmuas. Po të bësh sulmin me logikë, dhe një futbol shumë i bukur. Marë shembulin e Napolin e Sarrit. Shë vërtet, është vërtet. Êshtë një sulmim gjithmonë, po me logikë e me një... Duhet me fitu me lojtë bukur. Bukuri, estetike, shumë i bukur. Të fitojt me lojtë bukur. Ore, po ti tani, se gruar nga Skërpari, i bërde ti qika shtu me atë... Me atë konga me Izon, thua. Jo. Jo, ke me lësëin me atë partina... Movimento sociale per l'integrazione. Jemi fund se pjese. Tani, Onit, në rase ti e biznesmen të ma, e tregon vetën duke bërë një selfie dhe nesër të aqisësh ke faqa fundit e panoramës. E para, e merë për si për? E marë për si. Ajde. Derta, dile aty, qitet celularit të ndëniset direkt. Dhe ta marë telefonin se kam. Aty, mu këtu, futenin mes të të miku. Kapet celular, jam e të blertës. Jam kapet blertës, kapet blertës. Kapet blertës e pas të janisë. Ajde, blerë të sikë. Rimo burë, ri. Ullu, se kemi, ko jemi live, gjithmonë, i këshimar masat, zjatë e dorën shumë dhe këtu, qitë e nesër ke panorama, që ti këmë të blenë për qefë, faqën e fundit. Këtu, opa, kapi qikmi, kapi gjithë gozët, ore. Mirë jemi këtu. Op, një, dy, o, fantastike, e kapëm një faqët fundit. Da shumë ishë këthemi për një minutë se kemi gjëra tjera diskutimet forta për Italinë. Pjesë e dytë kemi... Dhe gjo, pjesë e dytë, përse një me këta pjesë e dytë për faqët e dytë. Kësem që shka onë, ajo faqë është faqë e parë për Manushin, aty e hapë direkt.